Kandidatët e Partisë Demokratike të Kosovës në kuadër të programit Fillimi i Ri kanë bajtur një takim me intelektualët e komunës Prizren ku kanë bashkëbiseduar për shumë çështje të rëndësishme për vendin. Gjatë shpalosjes së platformës politike për Fillimin e Ri, kandidatët për deputet Sinaita Sani nga Partia Demokratike e Kosovës është angazhuar për një zhvillim të qëndrueshëm ekonomik, mirëqenie dhe perspektivë për qytetarët në arsim dhe edukim i cili do t'i përgjigjet nevojave të ekonomisë së tregut. Në përgjithësi dhe atit të punës në veçanti, ndërkaq Luljeta Veselaj Gutaj nga PDK angazhohet për shëndetësi publike efikase dhe të përballueshme për secilin qytetar me siguri, drejtësi dhe funksionim të pakompromis të rendit të ligjit të administratës publike të përgjithshme dhe pa burokraci për sport, kulturë dhe promovim të rinin dhe për vlerat e tjera. Ne përshpresojmë shumë që në të ardhmen, në këtë katërveqor, qeverisës të kemi një kampus Prizrenit, po se ku të caktohet vendi, ka shumë mundësi që të caktohet aty ku është, me pak mundësi zgjerimi, po në anën tjetër është bërë edhe politikës qendrore dhe qeverisë, sepse me sa unë di, edhe kryetari i partisë tonë ka qenë interesuar që në kampusin në edukacionin ku ndodhet fori gjerman, dhe të ketë jetë një park biznesi, të ketë investime gjermona apo shteteve tjera perëndimore. Kështu që mbetet me politikat prioritore ka qyrë ma dëm, a jemi të interesuar me bo kampusin e të nërën, apo shtu ku o kemi. Për mendimin tem, është shumë a mirë këtu ku o kemi kampusin, po nësë nëjë kam pas diskutim edhe me mjehti kam pas diskutim para 5-6 ditësh. Se për të kësh dhe mbështetit që e morë mision i rinë nga qytetarë të Kosovës, nuk pak mundësi të jetësojnë. Dhe me koalicionin që e kishë të qeverisë në largim, në misionin e ri, shumë mos përputhje u bënë me sasarë që kërkonin qytetarë të Kosovës dhe që kishën hartu misionin e ri, edhe vendimeve që i mërë të qeveria të cilat kryesisht ishin antidoti asaj që ne kishim hartuar. Për të mosartë këto situatat tila në krizat të përmelimit qeveris dhe të votimeve madhore për Kosovën, kryetari unë Kadri Veseli ka vendosë që tek dorë nga egoja për pushtet dhe të japë mundësi koalicionit gjërë mizve të ti. Më pastaj gjenerimi i prodhimit të eksportit si dhe arritja e cakut prej 8% rritje ekonomike që tjetë fokusi i shtyllave themelore për fillimin e ri ka theksuar kryeziu.